Kënaqësi të përballem këtu me ty, se ta thashë atje tek deti i Fierit, po nuk më besove, o xhan, nuk më besove. Ti, Gazo, erdhe në Fier, këtu, këtu, më shih këtej, këtej, shiko, shiko, shiko në sy. Po, shiko, Yllo, ti erdhe në Fier vetëm për të pirë xhini, o yll bote. Atje, në 2 të natës e për të shkëlqyer sytë xixa, gjithashtu edhe për të ngrënë qoftet e lokali i lagjes. Për këtë erdhe ti, sepse ty nuk pati fierak të hapte derën, nga Lushnja, nga Divjaka, nga Roskoveci e nga Patosi. U kalove gjyshërve atje në Patos edhe nuk i ndinjuan të të shihnin fare. Në Roskovec, ça të bëri Roskoveci i dashur Gazo kur dole në pazar? Ike më përpara se sa të vije. Ti ylli i Fierit, për këto do të mbahesh mend në Fier. Kanë kaluar kaq muaj nga zgjedhjet, pse s'ke shkuar atje tek ata pak demokratë që i dhanë ato vota për Gentin? Këtu duhet të ishte Genti me Zana Numanin, e jo ti ylli i Fierit. Po ti duhet ma dish mua për faleminderit që doktori nuk të hoqi nga ai vendi vetëm për mos më bërë mua qejfi. Kështu yll, rri se tek fjalimi do të kujtoj një shprehje të bukur që ja ke thënë babit të Zenit. Do ta them, do ta them yll, do ta them. Po, po, ma ka mësuar ata që pjeti xhini, ata që pjeti xhini, ajo është kategoria jote, se unë nuk i njoh. Kategoria jote, o yll. Po ti je një njeri që vetëm për t'u përdredhur erdhe në Fier me atë trupin tënd si për tek domatesh. Kaq kisha unë, do të përballem. Faleminderit, zonja.